Forca për të marrë vendime për veten është esenca e zhvillimit të shprehive bazë të efektivitetit. Njohuria, aftësia, dëshira, të gjitha këto janë në kontrollin tonë. Si fillim, ti bëj premtime vetes për vendime të vogla dhe mësohu ti mbash ato. Kjo të forcon karakterin dhe rrjedhimisht të rrit efektivitetin në jetën tënde. Sot do ju tregoj disa hapa konkret si të ndryshojmë për mirë me pak përpjekje, por me vetëdije të asaj që neve po bëjmë. E para, shno synimet dhe qëllimet në një tabelë, në tabelën e vizionit tënd për të ardhmen, për ty. Imagjino dhe përfituro sikur po i arrin suksesin tënd, madje edhe afirmoje që po i arrin. Vendos në mënyrë të prerësh çfarë do të arrish dhe mbaj dëshmitar. Tregoju të afërmve objektivat dhe mbaj dëshmitar. Thoju që për një javë do të mbaroj këtë libër, për shembull. Thoju që për 6 muaj do të mësoj gjermanishtën. Thoju që për 3 muaj do të bije 7 kg. Thoju unë për 2 muaj do hap biznesin tim. Etj. Premtime fikse që ti e ke vendosur që ti bësh. Kur dim çfarë duam të arrijm dhe i shkruajm ato që duam të arrijm, pra e qartësojm qëllimin konkretisht, për shembull, 3 gjërat më të rëndësishme që unë dua të arrij janë 1, 2, 3, i shkruajt më atëherë, mundësia që t'i arrijm rritet shumë fish. E dyta, nxirrni në paaftësitë më të spikatura tuaja. Për shembull, një talent të caktuar, zërin, leximin, fuqia analitike, memoria, aftësia, menaxhuese, sporti, biznesi etj. Dhe më parë zhvilloni këto. Kjo ju motivon më shumë dhe ju jep shpejtësi në udhëtimin tuaj. Dil nga comfort zona, dil nga zona e sigurisë tënde dhe dil nga gjërat që bën gjithmonë dhe guxo. Guxo të udhëtosh për te lagjes, për te qytetit, për te vendit. Shiko, studio mundësi të reja, tako njerëz të rinj. Shiko alternativa të tjera dhe mos bëj të gjitha gjërat që bën çdo ditë. Nëse nuk e kënaqur nga momenti ku je, nga gjendja ku je, atëre eksploro mundësitë reja. E katërta, bëj plane afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjata për zhvillimin tënd. Mund të bëhet një plan ditor me 2 ose maksimumi 3 gjërat më të rëndësishme të ditës, të javës dhe ndaj kohën kryesore këtyre edhe pak po tjetë, edhe 1 orë, 2 orë, apo edhe 10 minuta po tjetë nuk ka problem, por rëndësishme është që ti bësh në mënyrë të vazhdueshme çdo ditë dhe një orar të caktuar këto. Puno në mënyrë të vazhdueshme dhe sistematike. Nuk është puna e madhe që të jep sukses, por është sistematika që të jep sukses, edhe pse të jet pak ajo. E gjashta është që të ndryshosh rutinën negative dhe shprehit negative. Zëvendësoj ato me të tjera pozitive. Për shembull, në vend cigares bëj vrap, në vend të orëve të gjata në kafe lexo libër, në vend të televizionit me filma ndiq programe zhvillimi. Merru me gjëra të dobishme pra. E shtata është të shlodhesh, çlodh, argëto, dremit. Ne kemi nevojë që të rinovojmë energjinë, prandaj jepini kohë vetes për të çlodhur. Plotësoni gjumin tuaj, 7-8 orë në ditë janë të domosdoshme. E teta është të përfitosh nga eksperienca e të tjerëve që kanë arritur në këtë fushë ku ju doni të përparoni. Ky është një rregull i domosdoshëm për të përparuar. Lëri të tjerë që të ndihmojnë, sepse nuk ka nevojë që ti të zbulosh nga fillimi ato gjëra dhe atë rrugë që të tjerët kanë arritur që ta bëjnë më përpara. Lejojnë ata të ndihmojnë dhe pyetin ata që të ndihmojnë. Një pikë tjetër e rëndësishme është që të mësohesh të fokusohesh, dhe kjo është ndër elementet kryesorë të produktivitetit dhe rrjedhimisht të suksesit. Mos bëj punë shumë një herësh. Punët kryesore të zhvillimit të vetes mundësisht bëj që në mëngjes. Dhe mos lejo që të marri fokusin tënd në një gjë tjetër. Të marri telefonin për shembull, fute telefonin fike ose fute në bëj silent, bëj pa zhur. Dhe pika e fundit është shijoj arritjet. Jemi njohës. Sa më shumë mirë njohës ti jesh për arritjet, akoma më shumë do të arrish. Mos u bëj arrogant. Jemi mirë njohës dhe shijoj arritjet. Pasi ti keni përvetësuar këto hapa, ajo që duhet është vendosmëria. Është vazhdueshmëria. Është këmbgulja. Shpeshherë nuk do të harruar që fitoret e mëdha vijnë pas shumë humbjesh. Prandaj edhe nëse keni humbje, mos u dëshpëroni. Dhe tani më lejoni t'ju tregoj edhe një rregull jashtërradhe. Fillo të hedhësh hapin e zhvillimit tënd personal apo profesional apo çfarëdo që do të arrish, filloje tani. Ti mund të mos ndihesh i frymëzuar për të ndjekur me dëshirë një plan që do që të ndjekësh. Edhe thua që prit të pres kohën, por mos prit frymëzimin, sepse frymëzimi vjen rrugës.
ti fillo sa më shpejt. Fillo të bësh hapin e parë dhe do ta shikosh që gjërat do të vinë vetë. Fillo sot.